E martë, dashi, sot ndihesh plot energji dhe i gatshëm për veprim, por duhet kesh kujdes me impulsivitetin. Mund të lindin keq kuptime nëse flet pa menduar. Përdore energjinë për diçka produktive. Demi, kjo është një ditë më e qetë për ty kur preferon stabilitetin dhe rahatin. Mund të ndihesh pak i lodhur emocionalisht, ndaj mos e ngarko veten me shumë gjëra. Jepi vetes pak kohë për pushim. Binjakët, komunikimi është pika jote e fortë sot dhe mund të marrësh lajme interesante. Megjithatë, mund të ketë edhe konfuzion në disa biseda. Kujdes si interpreton fjalët e të tjerëve. Gaforja, emocionet janë më të theksuara dhe mund të ndikojnë në vendimet e tua. Mund të udhëruar shqetësinë dhe të mos reagosh menjëherë. Një bisedë e sinqertë do të të ndihmojë. Luani, sot ke shumë vetbesim dhe të tjerët të vërejnë lehtë. Është një moment i mirë për të marrë iniciativa, vetëm kujdes të mos bëhesh shumë dominues. Virgjëresha, mendja jote është aktive dhe mund të ndihesh pak e mbingarkuar. Organizimi i mirë do të ndihmojë të shmangësh stresin. Fokusohu te gjërat më të rëndësishme. Peshorja, marrëdhëniet kërkojnë më shumë vëmendje sot, mund të lindin keq kuptime të vogla, por zgjidhen me komunikim të qetë. Mos i shmang bisedat e rëndësishme. Akrepi, ke energji të fortë dhe vendosmëri për të arritur qëllimet. Është një ditë e mirë për të mbyllur çështje të hapura. Kujdes me tensionet emocionale. Shigjetari, ndihesh i motivuar për ndryshim dhe aventura të reja. Mund të lindin ide interesante për të ardhmen. Mos u nxit shumë, planifiko përpara se të veprosh. Britsjapi, puna dhe përgjegjësia janë në fokus sot, mund të ndihesh pak i ngarkuar, por do ja dalësh me disiplinë. Mos harro të bësh dhe pushime të shkurtra. Ujori, kreativiteti yt është në rritje dhe mund të gjesh zgjidhje të zgjuara, mund të shfaqet një mundësi e papritur, i hapur ndaj ideve të reja. Peshqit, intuita jote është shumë e fortë sot dhe mund të të udhëheqë drejt vendimeve të mira. Dhe je shumë emocional se zakonisht. Merr kohë për veten dhe për gjëra që të bëjnë mirë.